A poważnie? Vrarët në masakrën e burgut të Dubravës. Lavdi. Lavdi. Përpjekjet dhe sakrifica shëgullore popullit Kosovës për liri dhe pavarësi karakterizohen nga përpjekje konstante gjatë gjithë historisë, e në veçantë ato përpjekje dhe sakrifica u intensifikuan në fund shekullin e 20 për të kulmuar me largimin e Serbisë hegemoniste nga trojet shëgullore të Kosovës. Ju lutem, zotri. Vetëm 4 minuta më vonë, të fillon njerë me tubimin, pastaj, dikush në stafi. Në regull, vitet 1998, kërkoj vëmendje ju lutem, për derisa dikush nga stafi të miret me zotriun. Vitet 98, 99, e kuptoj, plotësisht ju kuptoj, por ju lutem, në regull, por neve në duhet i përmbami protokollit sa i përket këti manifestimi, pas ta i bisedojmë me të gjithë ju gjenit e lashe. Ky manifestim bëhet në kuadër edhe në ndërim të atyre që kanë rënë, zotri, ju lutem. A mund të vazhdojmë, ju lutem? Në regull. Ne kuptojmë në mënyrë absolute frustrimet e të gjithë qytetarve, pa kënaqësi ka gjithmonë në çdo hapësirë, por do të ju lutesha policisë, gjithë ata që mbajnë rregull dhe disiplinë këtu, të na qëtësoj, zotriun,
Dhe më pas taj, pas përfundimit të këti manifestimi, ne do të mund të qartësojmë shumë gjëra, por protokolli e do që të vazhdojmë pak me fjalimet. Ju kuptoj. Ju kuptoj, faleminderit për ndihmën, polici e Kosovës, dhe gjithë ju që angazhuat. Të të rëndëve, bashkëpëtetarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të nderuara institucionet e Republikës së Kosovës, shoqata e burgosurve politik, nderuar kolegë deputet Kuvendit të Republikës së Kosovës. Nuk është e lehtë për asnjë për ne të vim në këtë vend, as më tepër për ata cilët pikrisht këtë vend, vetëm dy dekada më herët, kanë përjetuar të merrin e vërtet. Por, ka qenë një kërkesë dhe insistim pikrisht e të mbjetuarve të masakrës të Dubravës, të dhequn nga shoqata e të burgosur politik, o në mjërë veçan nga deputeti Nait Hasani dhe Rasim Selmanaj, që pikrisht në këtë vend të mbahet kjo loja akademia në shenjë për kujtimi. Kjo ditë për kujtimi është menduar të ishte pas vendimet të Kuvendit të Republikës së Kosovës për inicimin e themelimit të Tribunalit Ndërkombëtar për Gjenocidin Serb në Kosovë. Masakra e Dubravës, vrasja masive e njerëzve tanë në këtë burg, është një prej dëshmive më të qarta që të rëgon organizimin, planifikimin dhe platformën e gjenocidit të shtetit serb mbi shqiptarët në Kosovë. Një krim i zorë, ky i përgatitur dhe i realizuar në gjakftopsi nga shteti serb. Kjo masakër shpërfaq një për dimenzionën mesnjerëzore të shtetit serb, ndërsa dëshmitë të mbijetuarve lirisht mund të përshkruhen si dëshmi të ferrit mbi tokë. Grumbullimi i tërë të dënuarve shqiptar në një vend, duke i dubuar të gjithë ata në Kosovë, kundër marrja e autoritete politike, policore dhe ushtarake serbe për zhdukjen e shqiptarve tani më ishte në veprim të gjerë, është pasqyrim i sakt i paramendimit të këtij gjenocidi serb. I sallën grumbull në Kosovë për t'i vrarë të gjithë në Kosovë. Pikrisht në këtë vend u qëndrojmë ne sot bashkarisht. Të dashur qytetarë, Serbia ka kryer gjenocid në Kosovë në mënyrë të organizuar dhe ende sot Serbia nuk ka as më dyshen minimale për të zbrapsur nga e kaluar e vetë kriminalit. Dhe, asaj kjo i bëhet edhe me lehtë për deri sa ne bëjmë zgjedhjen më të lehtë, përballemi me vete në vend se të përballemi me Serbinë. Të nderuar të mbijetuar të masakrës së Dubravës, unë i takoj një koncepti që beson të kliria, paqja, e drejta dhe pajtimi. E kam luftuar shtetin serb dhe jam krenar që popullin ka arritur të fitoj lirin. Si dëshmitar dhe pjesmars, duhet të them një pak që të gjithë edhim, lutjet dhe sjellje tona të mira nuk e ndalen Serbinë në ndërmarjen e saj masive për vrasjen e njerëzve tanë dhe papajshëm dhe dëbimin. Por, lufta e drejtë e popullit tonë me ushtrinë qëtërimtare të Kosovës në krye e përkrar dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partneret tonë ndërkombëtar e bëj këtë dhe e largoj të keqen nga ky vend. Sot, Kosova ka nevoj për perspektivë të qartë dhe të ardhme të sigurt. Mirë po është e vështirë, është tepër e vështirë, të mendojmë për të ardhmen duke bartër dhe duke vujtur edhe pasojat e të së kaluarës. Nuk mund të vazhdojmë çdo vit njësoj, me të njëjtat fjalë dhe me të njëjtën pafuqi. Nuk guxojmë ta rrezikojmë të ardhmen e fëmijëve tonë, duke mbjellur frymen e dorëzimit. Kështu, na rrezikohet vetëm të përsëritet historia. Shteti i Kosovës duhet të veprojë konkretisht për të kërkuar drejtësi për gjenocidin serb në Kosovë. Vendimi institucional për të drejtuar dhëmbjen e kombit tonë, me kërkesa të qarta për vetveten, Serbinë dhe bashkësinë ndërkombëtare, është i domosdoshëm. Jam i sigurt në përkrahjen e botës përëndimore për këtë. Jam i sigurt për aq, sa
edhe gjykimi i këtyre krimeve cilat i ka bërë vetë shteti sërb dhe distancimi nga to do të ndihmoj edhe vetë shtetin sërb. Jam i sigurt edhe se tek populli sërb do të ketë forca që do të distancohen nga ky turp i tyre kombëtar. Rriti i vajtimit vit për vit, në përvjetor masakrash duhet të marë fund dhe vënja para drejtësisë shkaktarëve të dhëmbjeve tona duhet të filloj. Për pasuesit e institucioneve të Kosovës duhet të ndalojnë vetëm së vajtuari dhe duhet të veprojnë të vend drejtësi që kriminalet sërb të mira vrasjeve dhe dhunimeve të marrin dënimin e merituar. Duhet të bëhemi shtet veprus që kërkon dhe vendos drejtësi e jo vetëm të mbetemi shënues për statistikash e numëruës dhëmbjesh. Kosova duhet të shikoj nga ardhmja. Kosova duhet të përballet me sfidat që ka sot për ndryshimin e vetës, jetës dhe perspektivës së saj. Kosova duhet të përgatitet duke e vënë drejtësinë në vend për gjenocidin serb, edhe për jetën e fuqinjësi të mirë, edhe në paqe me të gjithë, edhe me Serbinë. Kosova duhet të ndryshoj shumë, vetën së pari, për të ndryshuar pastaj edhe mendimin dhe qasjen e të tjerve për ni. Të ndëruar qytetarë, ndaj këti gjaku të derdhur në këtë vend, dhe ndaj gjithë atyre që kanë rënë për lirinë e kësaj toke, kemi bërë së ne të gjallë të i përkujtojmë, të kaluarën por të punojmë edhe ma shumë që e kaluarën më mos për sëritët kur dhe të punojmë që çdo ditë të kemë një të ardhmet sigurt për të ardhmen e fëmijëve tonë. Gjersa, Tribunali Ndërkombëtar për Gjenocidin Serb në Kosovë do të ndollë, ajo është pashmangshme dhe nuk ka asnjë forcë që mund të ndalë. Lavdi e heronjve të kombit, faleminderit për vëmendjen. Faleminderit zotëri Veseli. Do të stoj tani të mbijetuarin e masakrës në burgun e Dubravës, zotëri Bajrush Gjemajli. Të ndëruar familjarë të rënve dhe ju bashkëbujtës të mbijetuar të masakrës të këtë burgë, të ndëruar zoti kryetari Parlamentit Republikës Kosovës, të ndëruar deputet përfaqësues të institucioneve të Republikës Kosovës, të ndëruar të praneshëm. Jemi të buar sot këtu për të kujtuar një ndër masakrat më të mëdha e më morbide që i kanë ndodhur popullit shqiptar në rrugën e gjatë për liri kombëtare. Gjatë historisë sonë në luftë për shtirim, okupatorët e shumë kanë bërë masakra të një pasnishme, por kjo e Dubravës, pa dyshim mban një rekord të zi për nga gjatësia kohore, ku për 5 dit me radhë të burgosrit, kanë parë duke vrarë mbi 120 shok të tyre, duke plagosur mbi 300 nga ta, dhe duke pritur se cili që të vritet edhe vetë. Ashtu që në këtë latar, dy prej të burgosrëve në pamundësi të qëndrojnë para këtij tmerri kanë gjetur shpëtimin duke e varur veten në litar. 5 ditë ferr i pashpres. Këtë ngjarje makabre e organizoi kreu shtetëror serb ku synimi ishte i qartë. Ata bën planin me përpikmëri me qëllim të vrasjeve të sa më shumë të burgosurish dhe fshehjes të krimit duke janë veshur bombarduesve të natës. Për të bërë këtë masakër organizuan që nga kreu i shtetit me ushtri, polici, gardianët e burgut dhe të burgosurit sërbë. Për këtë plan të realizuar në detaj është folur dhe shkruar për dy dekada rresht dhe është folur edhe djemi seancën e jashtëzakonshme plenare në Kuvendin e Republikës Kosovës, e cila në nderoj të gjithë ata që pësuan nga i tmer i papar brenda katër mureve të larta të këti burgu. Pra ndaj unë, këtu, do të vënë pa vetëm dison onë të mprehta dhe disa dilemat e cilat kanë përcjellë kënë gjari kashtë të rëndë, ku nga 19 dhe 24 majë rëdhënimi i të burgosur të buar nga bugjet tjera të Serbisë, si mish për top, po në të merin me sy. Vështirë dikush të imaginoj një plan të tilë, por posë mendes sumur gjekatare të kreu shtetëror sërbë,
që përdori tërë mekanizmin e vetë, pa u mërzitur për konventat ndërkombëtare dhe ligjet e luftës që janë në kundërshtim të plot me këto veprime kriminale. Për gjithë këtë vepër makabër, ishte mbijetuarit të kësaj masakre, dihet se në emër të shoqatës të burgosëve politik kemi ngritur padimin 19 janar 2007 në gjykatën e 5, por e gjithë kjo heshtë. Të nderuar pranishëm, për derisa dihet zinxhiri komandues, dihet krimi, dihen emrat e mbiemrat e kryesve të krimit dhe konjumat me fakte për veprimet e tyre ku dhe janë të faktuara edhe me foto gjelatët në orë në dorë para viktimave, pro shkurt për derisa dihen veprimet kriminale dhe dihen aktorët për të cilët ka fakte të mjaftueshme, heshtja e institucioneve tona nuk ka se si të arsyetohet dhe është e pakuptueshme. Faktet janë pamohueshme dhe ndërguar atje ku duhet ngritur çështjet. Zëri institucioneve nuk është ndier. Kjo heshtje varë nga institucionet tona ka shtruar shumë dilema. Pse kjo heshtje përballë të gjithë fakteve që posedojmë? Kujt i ka interesuar kjo heshtje? Me dashje pa dashje është përligjur krimi. Gjithsesi nga heshtja jonë ka përfituar Serbia në fshehjen e krimit dhe kjo tregon pa përgjeshmëri në institucionet tona deri dje. Të nderuar pronëshëm, burgu i shkatruar nuk duhej renovuar i tërë, por duhej lënë një pavion si kamp i përqendrimit, siç ishte ideja e disa të burgosrëve. Si duket ndërkombëtar të ngutën për ta renovuar pas lufte, për shkak se mendonin pa nevojë se duhet humbur gjurmët pasi NATO u fut ngrasë me mbështri në bombardimin e burgut dhe pastaj pas lufte gjithsesi heshti masakrën dhe kështu i shërbeu heshtjes as nevojshme për sërt. Po a duhet heshtim ne, shqiptarët dhe institucionet tona shtetërore? Deri dje kemi heshtur. Një solidarizim i paparë dhe absurd i që të tre faktorëve, vendor, ndërkombëtar dhe natyrisht serbët të cilë u konvenon një heshtje tillë. I nderuar kryetari i parlamentit, iniciativa për ngritjen e tribunalit për krime serbe, seansa e djeshme, bashkë me praninë e juaj sot këtu, theu heshtin politike dhe masakrës gjithë që na e shpresëm në fund kjo punë për në rrullë në vendosin e drejtësisë. Kjo do të ishte një si balsam zemrat tona, zemrat të gjithë familjarëve të rënve e të gjithë atyre të plagosur në këtë burg dhe neve të cilët bjetuam këtë masakër. Të nderuar pranishëm, ne ishtë burgosurit kërkuam që të mbetet një gjumë në burgën e Dubravës, prandaj po vem një themel të një kujtimi për ata që ranë branda këtyre mureve. Nga institucionet relevantit Republikës tonë, është një nisë me mirë për të ishtë të burgosurit politikë. Kjo, sa do që duhet përshëndetur, gjithsesi nuk mjafton për të lënë një gjurmë për kalvarin e vujteve të të gjithë burgosëve politik në rezistencë për shtirimin kombëtar. Prandaj shpërzoj rastin që të bëhet thirrje institucionale dhe të bashkëngjitim kolegëve të mi për iniciativën që ish burgu i qarkut në Prishtinë shpallet burg muzej, ku do të mund treguaj shumë çka nga rezistenca e burgosëve politik. Shpresoj që kjo të bëhet realitet sa më shpejt dhe kështu të ekspozohen eksponatet nga burgu i Dubravës e masakrës tij në ndonjën nga këthinat e ati muzeu. Kretë në fund, burgu i Dubravës pa dëshim që rëndon në ndërzjeqin e vrarë kontarë dhe ndërkontarë. Duhet që institucionet tona të ndryshojnë vërtetën gjithsesi. Lavdi të rënve në masakrën e Dubravës, lavdi dëshmorëve të kombit. Faleminderit. Tani një tjetër të mbjetuar të masakrës në burgun e Dubravës, është zotrini Azi Kryeziu. Të nderuar bashkëvojtës dhe të mbjetuar të masakrës Dubravës, i nderuar i kryetari i kovendit, zoti Kadri Vesili, të ndëruar edhe të respektuara familje të mbjetuarve në burgën e Dubravës, i ndëruar i avokati poplit, zotë Jashari, faleminderit që jesot këtimeni, i ndëruar i zotë Nath Faqi, drejtari i shërbimit korektus, të falenderoj për gjithë angazhimin që keni bësat që ne të kemi qasje në këto ambjente. Sot bëhen 20 vjetë nga masakra Dubravës. Atë ditë, kur jemi larguar nga këto mure, kemi lonë shumë shokë mrapa të vrarë, edhe shumë të tildë, kemi pas vetit dhe në vetit plagosur. I kemi lënë pandërime, i kemi lënë pa respektit e duar për të rënët. Në këtë burg, në atë maj ka pas të burgosur politik,
burgosur me vepra ordinere, të dënuar dhe padënuar, të grumbulluara në këndë Kosovës dhe të cilur këtu që të realizuaj ajo që kështë ndërmen të realizuaj nga Serbia. Veç ardhja në këtë burg, e gjithë natyre që kanë ardhë dheri këtu, ka qenë për cilë i egrës të zarake, tërtura dhe maltretime, madje ka dhe të vrarë dhe të mbytë rrugës ardhjes dhe në Dubra. Një gjë nuk ndryshon në atë një rëthonë. Burgu menagjojnë nga Republika Serbisë, nga Qeveria Serbisë, Gjësisht Milicia, Drecisht dhe Shërbimi Korekus, dhe forcat policore ushtarake, cilat ishin edhe brenda burgut. Skenari ishte pjesë e politikës genocidiales sërbe. Autorët e skenarit të masakrës në Brabës ishin autorët që janë autorët e cindra masakra në Republikën e Kosovës dhe masakra fshekullore mbi popullin e Kosovës. Për e qeverisë, deri të drejtori burgut me personelin që menaxhon të burgut ka qenë të involvum në këtë masakrë në burgut e Dubravës. Ekzekutorët ishin institucional, zyrtarë qytetit sërb. Kush më pak e kush më shumë vrau ose plagosi këto burgosur shqiptarë, ishte një vrap i tyre. Në njësitet ushtarake kishte pëllic, ushtarak, pjestarë sigurimi shtetror, si dhe ma ditën e fundit kërë kanë provu me në vogë rëmbullimi në salën e sportit, e ka u dhesur tërë operacionin i shefi shërbimit ose i sigurimit sërb federal të qarkut PS. Edhe sot në tregimet tona, në rëthimet tona, në fjalimet të gjithë se cilit prej nesh, e kemi fështirë të rëmbullaksojmë numërin se sajën të vrarë. Rastësisht kam qenë njërin nga ata që kam bjetu, këtë masakë. Po jo rastësisht kemi qenë një grup njështë që kemi bon një organizim i cili ka përfshin bartjen dhe një nëndimës parë për gjithë shok të plagusur, organizimin e vetë mbrojtjes, frunizimit më ushqim, numrimin dhe grumbullimin e gjitha trupa për pajet shokve tonë, por edhe të atyre që janë plagusur. Nga angazhimi jëtë ynë si ekip, që ishim 7 diku, në atë ekip, nga brendat sa kemi lanë dëvrarë dhe ata që janë gjetur për jashta, gjatë për cilës tonë më autobus nga dalja kryesore, rezultojnë binisin në 74. Unë e di që nuk kemi mujtë gjithë me i pa gjithë askenat të brenda mureve të Dubravës, po po flesë me 4-5 vetë që kemi qenë të autorizumë prej shokve me identifiku dhe nëmru ku fomat. Në atë terë dhe në atë flakën e tytave të pushve vrastare, për ju rëfej juve familjarve një pjesë të asaj që në gëndohë. Ka pas një solidaritet dhe një përpjekje që më smelon një tjetin mrapa. Kemi qenë shumë të afrë me një tjetin. As njërin nga ata që ka qenë i plagosur, nuk ka qenë i likës, kanë qenë shumë ma fortë se ne që kemi qenë për plagë. As njerë nuk kemi dërzu para dhunës, këta mbaje një menë gjithë. As njerë nuk kemi kërku mshirë, as prej vrasëve shërë. Kemi mredhë bashkë copat e shokve dhe i kemi grumbulluar që t'injojnë ku foma pastaj për identifikim. Në ato 5 ditë për pjekje, për mbjetes, mund e sakrificë. Nuk mund të them që kemi pas trimri dhe heroizma, por një ndjen e pas të solidariteti me bashkëvujësit që edhe sot disa për tyri janë gjallë. Jemi vrare, plagosur e përgjokur, por nuk jemi likshtuar, as para momentit përshkatimit para armikut. Pra njëri tjetët kemi cëndruar edhe pësat një shpes nuk ishi maseri nga neshe dhe të dalim gjallë, po e kemi shiku njëri tjetër në sy, edhe kemi dasht me avon halal e njëri tjetër para të gjaja që kanë dofë. Unë e quj, ashtu si që quja një mikë imi cili kanë bjetu këtë masakër Bilbil Durok, ka qenë më te për vrapë për jetë, vrapë për të ndimuar të tjerët, ata që pëpëtisin nga plakët, vrapë edhe për të ndaluar gjakderdhe në aty këtu të shokve që kishin në përgjitha skajet e këti u bore. Në këto raste, ndo njerë për kundër vrapit, jemi vënuar, dhe me vënisën tonë, zakonisht, kemi parë një nga shokët tanë të vrarë, ose të vdekur. Në emër të gjitha tyre që kanë rënë brenda këtyre murave, në emër të gjitha tyre që kanë bjetu shokve që janë këtu sot, kërkojmë nga lider të Republikës Kosovës që të mos i kujtojmë këtë masakër veç për me kryrendin e përvjetorëve. Nuk duhet të ndalemi vetëm me lapidarin, që do të vendosin të sot gurthemelin, ku të shkruen emrat e gjithë atyrve që kanë rënë. Kemi endër të pagjetur edhe nga këtë masakër. Shteti Kosovës duhet t'i ketë shkruar emrat i kriminelve sërb në gëvendimet gjykuse. Vetëm atëherë një mbetën të lirë edhe një mbetën
rehat në Republikën e Kosovës. Këtu është kryer gjenocid. Në këtë masakër është kryer gjenocid, siç është kryer gjenocid në qindra masakra të Kosovës. Dy kategori ka nga kjo masakër. Të vrarët masakruar, të plagosur dhe të mbjetuar, edhe kriminalet të pandëshkuar që jetojnë në Serbi, po ndoshta ka edhe në Kosovë dhe nuk i dimë se. Drejtësia duhet vërtet në vend që Kosova të rrugtojë drejt armës së vet, duke respektuar gjokun e derdhur. Lavdi të rënve, respekt për ju që keni mbjetu dhe respekt për gjithë ata që respektojnë këtë masakër. Ju faleminderit. Me rrëfimin e vet për masakrën në burgun e Dubravës, ftoi zotëri Rasim Selmanaj i mbjetuar i kësaj masakre. Të nderuara familje të trembë në burgun e Dubravës, të nderuar të mbjetuar të kësaj masakre, i nderuar kryetari i kuvendit zoti Kadri Veseli, të nderuar kryetar të komunave, të nderuar deputet, përfaqësues të institucioneve. Fillimisht, në emër të kryeministrit të Republikës së Kosovës zoti Ramush Radinaj, u apërcjell vërsimin dhe respektin për familjet që kanë ra, do të thonë, mbi të tyre në këtë masakrë dhe pashtu për mbjetuarit. Për masakrën e Dubravës, kemi folur edhe kemi shkruar. Për masakrën e Dubravës, shoqatat burgosurve politik ka bu pa di. Mirë po, edhe drejtësia vendore dhe ndërkombëtare ka dështu. Sot, besoj shumë në ato që e tha kryetari i kuvendit, që ne si Kosovë të të mbrim me realizu, do mon, idejnë dhe iniciativën e një tribunali, që ata që kanë bo krime të nëziren para drejtësisë, në këtë borg, ata që i kanë ekzekutu të burgozit, kanë emër dhe mbi emër, dhe të gjithë dijen dhe i njojnë, do mon, edhe një si të mbjetuar. E këmë thonë dhe dje, po e përsëriti, ose duhet me nëzirë para drejtësisë këta kriminerë që kanë emër dhe mbi emër, ose pak tinglonë si ironike, do më thonë në barësia ndërkomtore, në të shpallë e rënë, sepse gjithë një si pas Serbis, ata kanë ra terrorist shqiptarë. Me qenë se jemi në vendin ku pikrisht ka ndohë krimi, është pikrisht kjo karaula mbrapa meje, kur ne jemi bashku këtu, e që me megafon një nga gardianet në ka thirë që me u bashku, me arsytimin se këtu s'ka kushte tash përshka të bombardimeve të natës. Ne edhe pëse s'kemi besu që bojë fjallë për shpa të transferimi, kemi fillu me u bashku. Dhe pasën e tërgu se si ndodhi, është pikrisht kjo ledina, kjo vendi, kur me në mbrëmin e datës 21 maj rrëthnimi i të burgosur, e kemi kalu këtu natën të gjithë kemi qenë të shtirë. Moment në kur jemi bashku, ka fillu, do më thonë, terrori, gjujtjit me arë, me snajper, me minahedhës, me krejt arsenalin që ka pas Serbia. Dhe jenë vra shumë këtanë, jenë plagosur shumë. Por, dëshërojt të përmend një shembull që tërgon edhe sakrificën, po edhe mbijetesën. Në pjesën atje, vra pa juve, të e ledina, ka qenë i shtrirë dhe i plagosur Agim Hulej. Dhe unë ka qenë i pali vishëm dhe ka qenë i shtrirë në një jogë që quaj atëherë. Dhe është pikrisht Mamet Avdijaj, një djali i ri. Faleminderit shumë për nderin që më ndëni, kur zot kisha besuar 20 vjetë në vënd të isha bashkë me ju. Po me që më nderoni, nuk jam i autorizuar për foro, për këtë masakër, nuk jam dëshmitar. Kam qenë raportus i dëshmive, sa më shumë kam ujtë, me krej kolegët e mi të kryshiko, që imi shumë, kemi qenë shumë të përkushtuar, që është qesuaj. Po, kështu që përgje isha iftuar edhe në promovimin i në liber për masakrën i Dumravës, dhe atje i shpreha në djenjat e mija personal, pak me intim për këtë nxarje, edhe desha të shpredzoj se kemi këtu një auditor shumë me të gjerë dhe me përfaksus të institucioneve, dhe të flasë pak më shumë për sot.
Sepse gjithçka është si thënë, është i shkruar, është i lexuar për masakrën e Dumbravës. E kemi faktet, e kemi kalzimin e penal, gjithçka u bë. Po desha të shfrytëzoj që ju jeni ju këtu shumë, se si është i mundur që 20 vjetë më vonë. Unë erdha prej Parisi duke lexuar shumë detaje për masakrën e Dumbravës. Kisha një libër me vete, në fluturin duke ardhë. Me rifresku, kam dashë këtë jaftë a kaloj për mes për vjetoreve, se dhe unë kam nevojë për këtu. Po si është i mundur kur erdha në Kosovë, ishte një fakriz politike, një ngjarje, duket pa lidhje, që del rastësisht për përvjetorin e idaljes u këshin hoti drejt në rrug të panjohor. Edhe kjo ngjarje politike pak e ka erosuar këtë javë solemne. Besoj që pas debatit të djeshëm që u bë në kuvend, keni për te kalu këtë krizë, shpresoj, se unë e kam dëgjuar të gjitha partit politike. Janë të një mendi, e di shka duhet të bëjnë, keni të burgosur politik në të gjitha partit, e unë i lusë krejt partit, ti dëgjoni më bështeteni këtë këtë burgosur i politik tash, edhe krej një punë. Êshtë koha e një drejtësi të pavarur në Kosovë, është koha që Kosova si shtet ta ushtrojnë me një sovran këtë drejtësi, edhe që asjet drejtë drejtësinë ndërkombëtare. Do shta keni besuar shumë të drejtësia ndërkombëtare, edhe unë jam zhvynuja prej drejtësisë ndërkombëtare, do thënë drejtë. Po më duket se është koha ta shti që ti ngrejni krejt këto kalzime penale, të mos karom edhe një vit a 20 vjetë me këto punë. Kam baru, edhe besoj që nëse me ndoni kë politikisht me u marrë me këtë punë, mund të ketë një dëmë të çështja politike në marrëdhënie me Serbinë, unë mendoj se po gabojni. Për kundër azi, do dini më në pozitë më të barabartë me Serbinë në procesin politik, nëse ingrini çështje e krimeve jo vetëm të masakrës Dumbravës, po ju e dini që masakra e Dumbravës është e veçantë, sepse aty është tamam simboli i sistemi gjenocidal të Serbisë. Shumë ndryshe me masakrat e tjera. Kështu që përdoni këtë masakër për të shkuar më tutje me u marrë me të gjitha masakrat e tjera. Kështu që vetëm e kisha këtë lutje partive politike në përgjithësi në mënyrë plotësisht pa asnjë anës, që nuk është zakon të kun, po kësaj heri është. E kështu që vetëm lavdi të rëndve të masakrës të Dumbravës, lavdi të gjithve të rëndve të kombit. Përbashkë. Tani në emër të familjarëve të masakruarve në burgun e Dumbravës, ftoj zonjen Leonita Jasiqi. Të nderuar familjar të të rënve në masakrën e burgut të Dumbravës. Ju të mbijetuar të kësaj masakre, interuar kryetari i Kuvendit të Republikës së Kosovës, zotri Kadri Veseli, përfaqësues të institucioneve të Republikës së Kosovës nga të gjitha nivelet, gjithë ju të pranishëm, zonja e zotri. Jemi të buar sot këtu, në vendin ku 20 vite më parë, makineria vrastare serbe, në mënyrën më barbare, vrau njerës të pafajshëm, të burgosur, njerës që ja donin të miren poplit atë dheut të tyre, vetëm se ishin shqiptar dhe deshen lirin e vendit të tyre. Pra kuj vend, ku jemi të buar nisat, trekon në mënyrën më të plot, fytyrën e vërtet e Serbis, sepse të vrarit e kësaj masakre, njëkosish ishin robër dhe të burgosur. Të ndëruar të praneshëm, me lejoni që në emër të të gjitha familjeve të të rënve në këtë masakrë në burgu të Dumbravës, që në këtë vend humben më të dashurit e të tyre, të kërkojmë nga institucionet e Republikës e Kosovës dhe të atyre të bashkësisë ndërkombëtare që përgjegjësit për masakrë në burgu të Dumbravës të marrin dënimin e merituar. Në të kundërten, ne familjarët do ta kemi shpirtin e plakosur dhe zemrën e trazuar. Duke mbetur me shpresë se 20 vite pas masakrës së bukur të Dumbravës do të zgjohet ndërgjegjja e të gjitha institucioneve, zyrtarëve për gjegjës, ne si familjarë ju falenderojmë të gjithëve për prezencën tuaj sot këtu në ndërim dhe kujtim të të gjithë të rënve,
lavdi e përjetshme ju qoftë gjithë dëshmorëve të Athellit të rënë në përvite e ku. Faleminderit. Faleminderit shumë zonja Jasiqi. Tani zhdrava për vendosjen e gurthemedit në shenjëndërimi dhe respekti për të rënat dhe të mbijetuarit e masakrës në burgun e Dubravës. Andaj ftoj zotri Kadri Veseli dhe zotri Bislim Zogaj që të bëjnë vënjen e këtij kuri të themelit në kujtim. Ju lutem, do ju kërkoja që të rini urën në mënyrë që ta përcjellim ngjarjen. Asaj çfarë ka ndodhur këtu 20 vjet më përpara, atë tmerri, asaj masakre. Janë këto momente, dhe të rëpërja prone dhe Thank you.